Ellery, do I have you back to bus school? Yeah, my Christy. Bah, unde ti, pai mali? Vetëm, si, në shkup ti me këtë dark, në këtë dark romantike, apo pune? Rose. Po më vla, po, të shi... Do presë... Lori. Me qenë se erdi me atë shumë sinceritet dhe besoj me shumë dëshirë, unë gruan time du, jam...